Ndonë se vjeshtë, Shqipëria nga veriu në jug vazhdon të presë turist. Të huajt, të cilët kanë vizituar Sethin, këtë vit kanë qënë më të shumët në numër. Alpet i kanë befasuar, po aq kultura në zonat rurale dhe mikpritje e vendasve. So yeah, I'm Swiss. Jam nga Zvicra dhe jam një person që i dua malet e natyrën dhe kam shijuar shumë rrugën e përshkuar nga Valbona për në Theth. Vetë Thethi më pëlqen shumë dhe shoh që vendi këtu është zhvilluar dhe njerëzit janë shumë autentik. Mikpritësit janë të kënaqur me zhvillimin e turizmit, por kërkojnë edhe më shumë vëmendje nga pushteti vendor. Është shumë e rëndësishme kjo ideja e një pastrimi të veçantë. Një që është emergjente që e kena diskutuar, implanti i ujrave zeza e përpunimit të ujrave të zeza në thellë që është shumë emergjente dhe duhet se zban të merren masa. Turistët nuk mungojnë as në Gjinar të Elbasanit. Yes, I have to say that it's the second. Është viti i dytë që qëndrojmë këtu. Kemi qenë vitin e kaluar gjithashtu. E gjetëm në Google pasi ishim duke kërkuar për vende të qeta. Është viti jon i katërt në Shqipëri. Dëshironim të qëndronim në zona kryesore banimi ku kafenet, marketet apo qendret e banueshme janë pranë. Me vizitorët që shtojnë çdo vit në këtë fshat turistik, ka lindur nevoja për shtimin e bujtinave dhe strukturave të tjera akomoduese. Në Gjinar kemi disa lloj grupesh turistësh, ka turistë të cilët janë ditorë, të cilët vizitojnë disa zona turistike të Gjinarit, siç janë kishat, janë në monumente natyrës, ka dhe turistë të cilët rrinë me ditë. Kemi krijuar shtigje malore për turistët, të cilët e vizitojnë her pas here. Këtë vit kemi shtim të turistëve të huaj, por jo vetëm të huaj, kemi dhe vendas. Jugu i vendit duket se nuk njeh pushim nga turistët. Këtë fillim i vjeshtë në Vlorë ka vizitor nga shtetet të ndryshme të Evropës. Preferojnë të pushojnë në këtë periudhë të vitit për qetësinë, por edhe çmimet më të ulta se ato të verës. Shqipëria është vend i bukur. Kemi disa ditë që po qëndrojmë këtu. Deri tani na ka pëlqyer çdo gjë që kemi parë. Vendi është shumë i këndshëm. Është hera e parë që vi këtu. Më kanë pëlqyer malet, deti, kultura dhe njerëzit. Sipas dhënave zyrtare, Shqipërinë deri në muajin korrik e kanë vizituar rreth 6.3 milion turistë.